Do të lidhemi me Kumanovën, ku sonte atje i pet premiera shfaqjes Burrat me Papuqe, një titull kështu shumë interesant, edhe në lidhje të drejtë për drejtë, kemi regjisorin Marigona Bekteshi Ferati, e cila do të na tregojë më shumë rreth kësaj shfaqje. Përshëndetje Marigona fillimisht. Përshëndetje juve atje në Kosovë, përshëndetje. Faleminderit shumë për kohën edhe për mundësinë. Faleminderit si gjithmonë. Faleminderit, thash në fillim që një titull kështu shumë interesant, Burrat me papuqe, dhe më kujtum kështu papuqet në bërë që zakonisht i kemi. Ke marrë shkas aty që ta titulloni kështu, apo thjesht ka qenë, ose ndërlidhet faktikisht normalisht me shfaqje? Po, realisht Burrat me papuqe është titulli i autorit, sepse po flasim për një tekst autorit kroat Miro Gavra, që i titullon Burrat me papuqe, veçë kur e shohim edhe tansine e shfaqjes, me të vërtet i shohim kështu disa burra që vazhdimisht janë kështu me papuqe edhe mbathin papuqe, po që ndryshe titulli original është ashtu papuqari në kroatisht, ose me kuptu edhe publiku më thjesht do thotë po flasim për disa burra që janë shumë të urtë, burra që respektojnë maksimalisht njëri tjetrin, respektojnë gruan e tyre, sepse po flasim po një komedi shumë interesante, një komedi sociale, e cila do thotë flet për dy burra shumë të pafajshëm, gjithashtu dhe një grua pafajshme, që ka ndër vetë ndërlidh shumë situata shumë aktuale, ani pse shumë disa vite më herët, po që të gjitha këto situata, të gjitha këto problematika do të thotë na i gjejmë edhe në ditët e sotme, qoftë ekonomike, sociale, nga njëherë edhe kështypjen politike që shpesh herë ju bëhet njerëzve ose udhëhecve të cilët punojnë në institucionet, që në këtë rastin tim këtu në shfaqje do të thotë punim për një drejtor të shkollës, i cili do të thotë ka frikën se mund të ta lexoj lajmin në gazeta Ministri i Arsimit dhe pastaj do ta flak nga pozita e drejtorit, sepse veç hyra në shfaqje. Mirë, si është disponimi para premierës dhe a mund të tregosh më shumë rreth kostës së aktorëve? Po, pa tjetër. Kemi një disponim shumë të mirë, një energji shumë të mirë. Në base kemi punu një kote gjatë, dhe të kemi fillu qysh nga 24 shkurti. Kemi punu këtu, për mu ka qenë knatësi dhe një nderë veçanë që të punoj në teatrin shqiptar të Kumanovës. Kemi një energji shumë të mirë, në base ko pas ko edhe mund të televizin djerë së këtu mbrapa mje, sepse janë gjithë stafi teknikë të cilët po meren në detajet e fundit. E mira është që të gjitha biletat veç janë shqitur, do të tëtë ora për momentin është 6-20 minuta. Ndërsa shfaqja fillon në orën 20, ndërsa nga ora 3 njerëzit dhe që i kanë bletë gjitha biletat për komedinë e radhës, dhe kjo neve me të vërtet në bënë të ndihemi shumë pozitiv para premierës, kur e dim që salën do të të kemi të mbushur dhe ka interesim shumë të madhë për shfaqjen. Ndërsa sa i përket kastës e aktorëve do të të kam pas një faqë shumë të madhë që të punoj me Kujtime Ahmetin, se Vedim Shabani, Fatoni Ibrahimi dhe Deja Pajaziti, do të të aktorët më të mirë në base që i ka jo vetëm Kumanova, sepse kemi edhe dy aktorët e cila do të të vinë nga Macedonia, vinë nga qytetet të ndryshme, që janë bërë pjesë e shfaqjes. Kështu që nuk e kam njoftë veç Kumanovën, mirë po e kam njoftë gjithë shqiptarë që jetojnë në Macedoni dhe dhe thot aktorët këtu. Kemi kalu një proces shumë të mirë që tash veç ka fillu me në mungu, sepse është premiera dhe edhim që ne shkëputemi nga puna intenzive cilën e bëjmë dhe pastaj fillojmë me reprizat. Mirë po, ka qenë një proces shumë i mirë, një proces që ne kemi shiju shumë, ka qenë një proces që jemi mundu dhe thot që të bëjmë shumë analiza brenda veprës. Jemi mundu që të cilëm diçka mesajë për publikun, edukim për publikun, mi për mbi gjitha jemi mundu që gjitha këto situata komike do të të cilëm para publikun që të shiojnë, sepse shumë një vepër shumë aktuale. Dhe kësha pas dëshirë do të që të përmendje dhe kostumografën që gjithashtu është nga Kosova, Afrodita Statovci, që të gjithë njojnë si Dita, cilat ka bërë disa kostume të mrekullueshme, dhe mund temi që është një bashkëpunim në mes Kosovës dhe Macedonisë. Mirë, gjithmonë themi që aktorët e kanë pjesën shumë të rëndësishme, po regjisorja gjithmonë është ajo që kanë përshtypjen u banë
Për them kështu në gjuhën popullore, po angajlen edhe qoftë aktore, po qoftë edhe asaj se qëfar ki dasht me realizu. Realisht je kënaqur me krejt punën që është bërë deri më tash, e përmende është një bashkëpunim edhe besoj që edhe Kumanova e bën më të veçantë këtë premierë, apo jo? Po, pa tjetër, jam prit shumë mirë këtu edhe jam dje me vërtet si kur shtëpin time, pavarësisht që kam u këtu gjdo ditë, do të kam ba 6 orë rrugë për marrë dheri këtu, dhe asë një moment nuk kam dje lodhjen, sepse ka qenë dëshira shumë e madhe që e marrë me punu bashkë me këtë ekip të mrekullueshme, siç është ekipi i teatrit të shqiptar të Kumanovës, ajo të cilën unë kam dashme, bo ata të cilën unë sonte du që publiku me pa, unë me të vërtet besoj që e kam arritë, shpresoj që sonde publiku ka me shiu veprën dhe ka me u kënaqë me situatet me cilën do t'i sjellin aktorët, po që edhe aktorët kanë qenë ata dhe gjithë pjesa tjetër e ekipit që ka punu me neve dhe është vazhdimisht me neve dhe përkrah neve, edhe të shofë stafi teknik apo edhe stafi tjetër cilën njës kostume, skenografia, rekuzita, gjithë ato cilat janë punu, kanë qenë ata që vazhdimisht kanë qenë afer neve që kemi punu bashkarisht, sepse e di që për regjisorin është një barë shumë e madhe, sepse regjisori qysh prej tekstit dhe deri në ditën e premierës, do të janë gjitha këto që regjisori është një barë e regjisori, po që unë e kam qenë i lecume, sepse kjo barë jam jo është të nda, se cili ka kry punën në cilin ka qenë i ngarkum, dhe bashkarisht do të kemi punu, kemi qenë një ekip që kemi punu bashkë, kemi nda detyrat edhe përgjithsit bashkë, në njërë që sonë të publiku Shqiptari Kumanovës, pse jo edhe Macedonas, mësë bëj përjashtime, që sonë të dvinë dhe të shionë të komedi këtu në Kumanovë. Mirë, Marigona, keni planin që me shoqin edhe me trupën aktorëve të nga Kumanova të merrni pjesë edhe në vende tjera? Besoj që tashmë vera gjithmonë sjell kështu aktivitete edhe më shumë, edhe ka shumë teatro që besoj që do t'ju ftojnë me shfaqje. Keni menduar për këtë pjesë? Pa tjetër, unë gjithmonë përparësi ju jap festivaleve ndërkombëtare, sa që do të sot do shpremiera të shtunën do të thoj me teatrin e Mitrovicës drejt festivalit ndërkombëtar të teatrove në Krakov të Polonisë, të do të thojmë teatri i Mitrovicës, teatri Maharanchena. Kështu që besoj që njëti fat do të apret edhe teatrin e Kumanovës, besoj që shumë shpejt do të kemi edhe festivalet e para, do të thotë repriza gjithsesi do të japim në festivale, po jo vetëm ato ndërkombëtare. Gjithsesi kjo shfaqet do të shfaqet edhe në Kosovë para Republikës të Kosovës. Besoj që do të jetë një vit i mbar për të dy shfaqet me të cilat unë kam punuar, sepse ashtu ka filluar dhe ashtu do të vazhdojmë që të prezantohemi sa më shumë që mundemi. Mirë, po shfrytëzoj këto minuta bashkë që i kemi përpos kësaj shfaqje dhe shfaqjen që përmende, çfarë je duke punuar se si mendon që do të gjej viti, se e di që me vërtet ne si publik vim edhe shohim një shfaqje, po e di që është punë shumë e madhe që realizohet kështu me muaj të tërë deri në arritjen e qëllimit ku edhe kurorëzohet me premierën. Pa tjetër, do thotë, e thashë, punojmë nga 26 shkurti, sot është data 15 prill, kogja më shumë një muaj e gjysmë, më shumë se një muaj e gjysmë që punojmë vazhdimisht, do thotë, punojmë gjdo ditë, dhe përveç kësaj, do thotë, unë jam e angazhuar në dy universitetet në të cilat ligjeroj, një ditë kogja e ngarkume, do thotë, që të ndahet, që të punojmë edhe projekte të artistike, mirë po të bëjmë edhe punën rutinë të cilën e bëjmë, gjithashtu festivalet, gjitha këto rrugtime të cilat unë presë që të realizoj brand activity, do thotë, udhëtimi jashtë vendit, gjitha këto që presin, do thotë, këtë vit realizohet. Shpresoj që ta kemi shëndetin para se gjithash, dëshirë, vullnetin dhe ato të tjera të gjithsesi ne si artisti kemi, sepse për ne gjithmonë synim është arena ndërkombëtare, përvoja ndërkombëtare, edhe të kemi sa më shumë do të lëvizje jashtë vendit dhe të prezentojmë shtetin e Kosovës këtë ras nga avion, po që gjithmonë tash edhe kjo shfaqje është bu është e imja, do të thotë është diçka të cilën unë kam dëshirë që ta prezantoj Maqedoninë, shqiptarët e Maqedonisë, dhe në këtë rast do të teatrin shqiptar të Kumanovës që me gjithë problemet të cilat i kanë, me gjithë shkurtimet e buxhetit të cilat këtë vit i kanë, që e kemi parë në për media, që edhe teatri i Tetovës që do thotë kanë bërë reagime sepse ka pas një përgjysmim të buxhetit në kulturë këtë vit, prapë se prapë është një vullnet, një dëshirë shumë të madhe të gjithat do thotë të këtij teatri, njerëzve këtu brenda që të punohet sa më shumë dhe të mbahet gjallë teatri do thotë.
Marigon, edhe këto minuta s'po të marku se di që e ki tash edhe edhe orën 8 kemi premierën. E mirë. Mirë shumë. Na tregon sa të plotson si regjisore konsiderueshe me re, se ki përvojë, po sidomos kur shkon te shqiptarët që janë në Maqedoninë e Veriut, pastaj në Shqipëri, sa të plotson kështu si regjisore. Çdo përvojë, të gjitha përvojat e cilat do thotë ne i bëjmë jashtë Kosovës, qoftë deri në Shqipëri apo deri këtu në Maqedoni apo edhe në Maltë të Zi, sigurisht që për neve është një eksperiencë e re, është një shkollë në vete, mund të them, sepse pavarësisht të gjitha përvojave të cilat ne i krijojmë brenda vendit, në momentin që ti del jashtë vendit, sigurisht më ti mund t'japësh sa të duash përvojë dhe profesionalizëm tën, mirëpo në të njëjtën kohë merr atë shumë saqë është e habitshme dhe është shumë e bekuar, mund ta quaj kjo, kur ti ke fatin që të punosh jashtë kufive, tu të ftohësh si regjisore, që të besohet një teatr kaq i madh. Ne e dimë është teatr me histori shumë të madhe, teatr disa vjeçar, teatr që mire the, unë jam në moshë shumë të re, që të me besohet një shfaqje e tillë që është e para për këtë vit, dhe të që hap sezonin e teatror për vitin 2024. Atë sa kam dhënë, atë që dhe kam marrë përvojë eksperienca, atë që dhe kam su, dhe të kjo është një diçka që gjithmonë jep dhe merë, kështu e ka arti. Të njëjtën gjë do thotë e bëjmë edhe në arenën ndërkombëtare, në festivale, pavarësisht prezantimeve që i bëjmë. Gjitha këto, unë gjithmonë plotësohem, edhe në juri të festivalit do thotë që isha dhe do të kem edhe këtë javë në juri në festivalin ndërkombëtar në Krakov të Polonisë. Edhe në juri unë mësoj shumë sepse shoh shfaqjen nga gjithë bota, kam mundësinë, jam shumë e fatë që për 3 ditë, 4 ditë, 5 ditë, shoh 5 shtete, 5 kontinente të ndryshme. Do thot pavarësisht që thirrësh që të vlerësosh në të njëjtën kohë, ti do të shohësh shumë përvoja, do të shohësh shumë mendje të regjisorëve, do të shohësh diçka që në basen e Kosovës shpesh herë nuk e shohim për shkak të kufizimeve të mëdha që i kemi në buxhet, gjithë ato. Dhe kur del në arenën ndërkombëtare, do thotë sheh që bota ka hecë shumë përpara, teknologjia ka hecë, veçanti teknologjia brenda teatrit, gjitha këto, dhe këto na pasurojnë, do thotë na bëjnë të ndihemi shumë më të përgatitur këtë profesion dhe të bëjmë, do thotë bësh shumë më e fuqishme. Mirë, fare në fund një ftesë për gjithë qytetarët që janë në Maqedoninë e Veriut, edhe për shqiptarët atje që të vinë ta shohin premierën edhe reprizën e pare, keni vendosë ku do të keni? Për premier mund t'ju them që na vjen shumë keq, por janë do të tani dhe do të postojnë edhe në rrjetet sociale që të gjitha biletat janë shitur, do të nuk ka vende për premier për sonte. Repriza do t'jetë javën e ashme, që se si teatri do del me një ftim e kone duhur për reprizën e parë. Faleminderit shumë gjithë këtyre të cilët kanë shprej dëshirën që të vi, faleminderit atyre që do të kenë durimin të presin edhe një javë për reprizën e parë. Gjithsesi ne do ju mirpresim, do të kemi repriza sa të doni, aq sa dhe kam e pas kërkesë prej publikut. Shfaqja është për juve gjithsesi. Marigona, faleminderit shumë, ishte kënaqësi që bashkë bisedum bashkë. Faleminderit shumë Radio Televizionit Kosovës, si gjithmonë afër artistëve dhe afër gjithë shqiptarëve kudo që janë. Përshëndetje nga Kumanova. Faleminderit shumë. E ne të dashur shikues, pas kësaj interviste kemi ardhur në fund të emisionit tonë. Për shkak të skemës së ngjeshur programore, po e përfundojmë pak më herët sonte emisionin. Ju vazhdoni të qëndroni me programin e Radio Televizionit Kosovës. Ne do shihemi nesër në po të njëjtën kohë. Natën e mirë.